Qysh jo? Hajgari të bëha! Po, pasha zotin, po me njëherë, vivi që ma lokacionin. Pa. Po. Sot, po? U kry. U kry, Hamide. Hajt. Hajt, tung. Tung. Ku, ku. O, zot, far ditë e mirë sot, bre. Shumë bre dita e mirë, shumë është të më hecë morë sot ma thoj ti krojna. A se ja tjetër. Po mo bre tush bre none se më ka ko romatizi. E kja Së është të lënë ven pa më dhimt. E kja tjetër. Po pa këto së më ban as kjo sen. Oh, anë. Si Halili që së më ban sen pa mu, që është të njëjta, së së më baj pa Halilin. Ban me ato tjerat, e dishti. Zamën e atë tjetrën. Hajt, hajt, e shkuar e harruar, e shkuar e harruar, i qoft Halilit kur i ka Po, atë njoft. është zamën po, veç baldëskën, a. Po, tjera ti ko, tash ato i ka harru s'pi pëlqejnë mo. Ko veç baldëskën, atë me baldëskën. A, po thet po dala mo, tha po dal veç për para, den, tha kur po du me pi naj kafe, tha s'po kam pare për me pi kafe, tha po dal me to, ajo po ma pagun. Pse ju, kur gjonë qështu budoll, pse? Ja, po mirë kite. Ato tjera, ato të tjera, Si ti, po si ti, pa, si ti. tush, ma ka kallzu Si ti njoni po një. det. Ha, po. Po e furt i shkon. Ma fort s'tja? Po! Ja, po që ta po di, Ja, shumë, shumë, shumë i shkon e mirë. Tësh, a do me dit kush ka thirr. Kush më ka thirr? Gunia. Ju, Gruja shumë pa të qyre me. ju, Zotnia. ju, Alaudini Big Brotherit. ju. Ai, E të kallëzoj. Ha. Ka thirr Hamidja me Hanifen. A din ato dy mutrat binokit që janë? Po, po. Po që s'përngjojnë hiq mes veti? Po, be më ki kallzu. E njona pi këtyne dy binokëv po martojke. Me dy binoka tjerë. Po ata të dy po përngjojshin shumë mes veti. Na tani përzita. Po, qa po thu bre, më thirrin kanë agja gjithtu martu. Edhe ju më pas konë, a din që ju më pas idhnu që e rreha e kopa për flok një herë. Po? Atje të dugoja. Po, po, po. E kum ko për flok, e kum shtri për tokë, e kum po, ngrisha. Tha, jena pajtua, po vjen kanë agja. Thash, po, mëj, kur dush. Thash, shëlirë, vish thash që ma lokacionin. Tha, po, ta që, tha sot ose nesër, hajde. Thash, ani u kry. Thash, pe di a e mon sot, a e mon nesër kanë agjegjin. Po besoj që sot, sot. Sot, se sot më tha, tani nesër më tha aton, a di fustonin e borë që e vish, Po, be më kallzu. që aton. E, a ki fol me babën për këtë farë pune? Jo, se baba nuk është mrena. Ku? Baba është në WC, Ah, po në këpatio, në zërhone. po, dy zërhone, po thot. Tush, tash e kam një gojle. Ai. A din çfarë gojle e kam? 7 8 mrena ditës? Një. A din çfarë gojle e kam tush? Ha. A ki pore? Una, Po, plot. për një me. Sa dush. A mi jep do, huo, tani ti kthej. Kur mi kthesh? Ti kthej nesër ju, as mas nesër, mos më ju myt, mas qetër nesër ju, mas një jove, dy, jo, tri, pse ditësh, shkurt e shqip mos më ju myt, që ti kthej, Oh, po, ani. a mo ti kthej, Po, po. ti kthej, Mi mytën se mojtë që jo, jam ymyt mos më, ama më ti kthy, ti kthej, Po, po, a mi jep, po. Se po du me shku me blini por dimija ma të mira, po du me shku me blini e lek ma të mirë, një gjumper, një shumit kuqe për kanagjegjë. Unë e para ti kam, po s'di ku i kam. Edhe a din çka më tha? Tha kam qef ti më ma knu tha kongën e kanagjegjit. A e disha? Po, A i që shoh? Çajurie, shukarie, ma ke pucyni nezie, ma ke pucyni nezie, çaje. Çajerie, shukarie, ma pilludi, pallamangje, çajerie, shukarie, ti. Në, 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 qështu ka me knu? A unë që kjo, apo? Po, po. E ditone. Okej, ti di be, unë shumë jam e meqme këtu në kry mrena. Ti, a? Po, Kush t'ka thonë? vetja, Pas ka rajt, no. ja, veç e vetja nuk tren kur. Oh, Kur, kur, hiq. Baba? Baba najherë të rren, po mas shumë te e ko për të mirë, gjithë, edhe rrenat pse i thot i ko për të mirë. I ko të gjysh tamla. Po i ko, jo tamla, po i ko, Thjeshta. që është të ta dosh të mirën demek. Mua. Po, a rrenat e tua? Rrenat e tua janë veç keq e ma keq, fell e ma fell më të shtin. Pa ndryshe nuk shkara vaj. Ntush, bëmi do pare që ti bli do 2000, një elek, një shami A të kuqe për thash që kana gjeq. nuk di ku i kam. E qysh thove kam pore, po nuk e di ku i kam, qysh nuk e di njeri ku i ka pore të veta. Vesh me një herë. O Halil bre! Nër të pi. Ani shkëp meren. Po hajde bre mo, hajde, hajde, harove me kryen në shulja. Po del mo burri dheut, del. A, që më ke bo me atë kofe, bre! E, bëllë receta a mire, qasoj kofe, o. A, pa, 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 pa. Guxë mos e pi nesër apet ta kallzoj qefin. Jam të ja bo një kofe shumë të mirë. Çdo Rece- ditë. Ja, recetën tonë, po, garant, e po, dita. po, ka shumë ase e, proteina, po thujnë. Shë? Proteina. Çfarë tavolina? Po tash s'pe di shka janë ato. Nuk e di shka janë piqet me bibera. Me kafje ka tavolina? P, P. Proteina. A, proteina, Po. po. tavolina, pa kafje tavolina. Po, S'mund e pas. ato demek për ta, a din trunin për ta zvillojshin. Më duket. Në mosh me zvillu, të nunin e babës. Qe? S'ku ai si se ka pshtjallën katastrofë. Ufa bre. Ja, tësh, jam të ja bojt gojle. Pe thirri Hanifën edhe Hamidën pi tham mos më pritni se s'po kam shka me vesh. Ja, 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 kallzaj. prit, prit, prit e babën, prit e babën. Prit e babën. Mo për mos e thirr? Prit Prit e bre babën veç se ka pak, baba ti e porët. ti shkruj gunis. A, po, ai, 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 mund të kryj punë. Shka i kum thonë lexeje? Ku di me lexojnë anon? Ja, din, din ti. I kum qëre, kallzëm a o qështu, a so qështu. Kum thonë guni. Jo që po du me të shkru, ama mu dasht me të shkru, deshta me të shkru. Është mu martu, Kush? mos pyet kush. Kush po të martohet? Edhe ja kum bo një pikë pyetje. Është të mu martu, kush po të Është të martohet? mu martu, mos pyet kush. Ah, okay, mos pyet kush. Hanifja dhe Hamidja, që janë dy binoke. Njëna pikë tyne binokëve i thash Ai, është të u am martu. do- Prit veç pak, ta Klasë kry. e keni pas bashkë, do? Edhe i thash, Guni, tu kisha lut, në zot, tu kisha lut gjomi, që tu ja kum shkru 50 apo 50 euro. Oj, no. Ho, lexeje shka i kum shkru. 5000 ke lyp, jo 50. A lexeje krejt? Guni, gunia. Po. Të dua shumë guni, se më mrajtë, sa si pas shkru thoti. Ki dashë ashtu me shkru për ndryshe ki thonë. Ju, si kum thonë, është lexeje, bese s'din ti me lexu. E shka ma dha me lexu Po lexeje! Guni, nëse më duhet të zgjedh mes jetës time dhe dashurisë tënde, do zgjidhja jetën time se ajo dashurinë ime. Jetën Qysh të më ka thonë Gunia mua pe? Nga boa, nga jo njerë. He. Nëse më duhet të zgjidhja mes jetës tënde dhe dashurisë mes jetës time Time, edhe dashurisë tënde, tënde, do e zgjidhja dashurinë tënde, tënde, se ajo është jeta ime. ime. Po. Gonia ta ka kthy, Ime, tënde, tënde, ime. po. Okej. Gonia ta ka kthy zuj. Të dua ma shumë se dje, ma pak se nesër. Po, a. E pse ma pak o qenë? Dje sot don ma shumë se dje, e nesër ka më dosh ma shumë. Pja që atë gishtin. se Çto? a? Po. Qëto ja quva. Mm. Hec po mi gjonë porët. Po ti 5000 ke lyp, po i non ko do më të gjithë 5000 euro. 5000 euro 2000 s'janë. 5.000 euro është me 5-0, budall. Po a? Unë ja kum lyp me 3-0. Një 5 edhe 3-0 ja kum shtu për mas. 500 kokën. Po dhe 500 është, tre numra i ko 500 she. 3-0 i ko 500 she. Anemia. Unë e di matematikën shumë. Profesoresha matematikës ti. Po, mëre, ju më konë kum dhomë mësimën e. Ti a? Po, Po, që ta qenë bo ata krejt doktor shkenca. po dhe. Po çfarë pali po dhe. Çu, çu, Ku çu, shku? po zotin, çu, hec, çu, të the qofën ban naj sen që aty se s'ëm për të boj. Ja, po Iku, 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 iku se ma, ma rrite, shko me ra aparatin ma më Që tensionin. për mas? Ha. A po na njek me kusha? Ha? A po na njek me kusha? Ju pse? Pse me ika një po? Çu, Allah hile të është dilim që atje se s'po du më të Pres po. që të marrë aparatin të mos tensionin se ka kasi. S'po du më ma mo tensionin. Që tu, tensionin e kiti. Tensioni që tu, a? Hajt, budall. Tensionin krya. Tensionin krya. Tensioni është në gishtin e madh të komës se i lot. Ani mirë, shash. Budalla. Ja. A më nerdhe dhe janë? Dhe janë të thu burët, ka dal. Oh, ja, le, mirë. Veç në WC përën, veç në këpatil. Por zotë. Ka me ta qu një shtrat që atje me ta lon, me flejt, me hongër, me pi që aty me Me krejt me s'ka kry. ma ke qitë qatë kafe. Ta kom qitë prit veç pak. Halel. Të kom qitë kafe, Po, kafe e dita që... sheqer. Po, okay. Se pak ma ta më la, mos ti kom qitë shumë sheqer. Një Se, kokër e kështë qitë. po, po, thatën që s'është shumë i mirë. Jo i damshëm është Po. sheqeri o për, për gishta. Po. O i damshëm, Po. po e di unë. Tani Halil i kom qitë majonez. Po, i kom qitë bibera, ja kom thy edhe një vu. Amo jo të kuqen e vuz, veç të bardhën e vuz. Nuk e ki idenë çfarë presioni më ka e barë kisët. Kjo është cappuccino Po, me vu. veç edhe shlak që s'pat. Po, pse me sheshlogin që ti kom hill. Halil! E kam një pyetje për ty. Hajde më fshmja qëllu, kam me t'i dhonë 5 euro. Gjithmonë. O, ku e quki bobit? E këse me që ato dure ka ljo me se prek. Po, boba, ty, e ti fshi, ti fshi e duhe. Një farë ere, po të ardhë. A? Një farë ere, të ardhë. Halil, Ku me ti tushi bobit ngrohja globale ndryshon tash qymyri, Po dhe, thëngjilli po, këtu, po, që po. janë ty dhe e zinja, Po. për katën vjen një farë ere diqysh si, si, Bobe, si kokë. po di era kokë tyje. Po ta thej, kryt, leti bobën që ka bo, tash boba normal që aty në WC kesh unë nuk kesh që me thonë pa lekun. Halil, E. a je gati për me ta shtru pyetjen? Pa tjetër, me ma shtru pytjen edhe buken. Të dyja të shtrëmi, do me thonë edhe ho buk edhe ma shtru Okej, Halil, qëre, mas pari për ta shtroj pyetjen. Okej, Ë, A je gati? për qa? Më fsh me ditë çka ka ndodhur. Pyetja është kjo. Këqyre, neve na ndodh çdo ditë diçka. Po, As një ditë s'e njëjtë me tjetrën. po, Veç tushin shkull që e ban mut ka herë që dihet. po, edhe ti në Kjo- kopatil. Kjo e për ditëme. Ti në kjo. kopatil e ki në Unë në sabah kopatil, në po. aksham. Ka një herë e, në sabah aksham, sabah aksham, sabah aksham, po du me thonë kështu, tamam e kryn sabohin, apet e ko sabohin, apet sabohin. Tani aksham, aksham, aksham. Du me thonë tri herë në sabah, tri herë në aksham. Je konë në shkull të një ditë. A di që ditë që kem qëtone të të nejt, Po, në sabah. po. E, që të dhash atë letrën mja që mësuses. A, po. E. Si Pse, ke do- Halil çfarë letre? Vrejtje me shkrimi ku më jep mësuese se i kish bërtit. Po, Po, unë e pyja, vrejtje mësusave ati. Edhe Oh, pej një si e boll dolti mirë, për qysh që valla. hinja ne unë jam shku drejt në qenef. Deri e kthy në qenef. Më kish pas se hanë qenef je kthyja. Ja, ja, dhe u kthy kë në Jam shtëpi. kthy në Aha. shkollë, Më kish pas nxo gjumi kryt në laster e të flejt e në qenef, po të kallzoj ma kohë të mirë që kum kalu që atë, po të kallzoj pej mas lufte e kneu, unë s'kum kalu kohë ma të mirë. Në qene? Në qenef. A, me ne budallës. Kënaq jam. Era, era, kaka ty ti po flesh aty, a? Ani çka thojnë e jotja është. Po de, Oh. E din ti që e vladin, do me thonë, nuk hiq që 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 s'manin hiq, që ta shkoj rria pet. Jo s'kam qare se hala të mbo ki gurlë gurlë Tash, tash, ta bi E një- shka bone ma të barë, shapite, shapite. një Ma ka qitë karrikon një atje kafe, më mëre. ujë. Ah, ushtri. po, kafe me tavolina, tha e kom qitë. Tha me tavolina mëre, me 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 kësi ma kishit, me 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 asa të barë të vës, kishit edhe biber, Majonez, bibera, shka mos? Hinq shpëretit, por zute. po se proteina, thanë. Bre, s'ka mroj këshin dha, kur e pisha, ku me ditë në farë cupe, e heket të zute e din çka u kom. Kalim se po. Ja, Halil, pu, pu. a ja qëllën pyetjen? Kush qa ko tre? Keni me ma ndru vecin, keni me ma bo një ma të madhe, me Po, televizor. po, Peri me... bravo, i ki fitu 5 euro. 5 euro, Po. që ti pore që sytë mu kanë qëru mi dhezi cigare. Po Halil bre, se nuk është kjo përgjigja. Ne çka ka? Gabim. He. A din? Në kur jam konë në shkollë. Edhe qëre, He, edhe diçka po du më ju kallzu. Telefonin ta posh. po, Mos e përdorni telefonin shumë se po do të mishtin bateri mi mush pa argjitet rryma. okej, A u kry? u kry. E ka thirrë nonën, një Në shoqe shile gojen! e shkollës fillore se të mesme ku rritë së konë. Pet mesmen. Jo, jëm konë Halil kur jëm konë edhe në shkollë. Po, më ti të nërë, më ti. Po, kur jëm konë në shkollë, jëm konë edhe më ka thirrë, a din që i kum pas ato dy binokët? A, po, Që Hanifja s'po ngjojshin hiq, me Hamiden. Hamidja, po. Po, i kum pas, a din tani në paralele që janë konë dy bineq? Po. Tani në paralele që ato dy bineq që janë konë, janë martu me njënën prej këtyne binokëve. Binok. Po, njëni prej atyne binokit, u martu me njënën prej këtyne binokëve. Po, binok. Ata bineqt përngjojnë, po këto binokët nuk përngjojnë. Po. Tash kjo e ko pak ma zor me ditë cili o burri vet. Pa dhe se i përzi. Po, a ky djali nuk e ka zor me ditë cila është nusja vet se Gjete këto se si përngjojnë, po. E Halil se ku po du me dalë se pak rrutull. Tash me shku unë e po thu mi këshyr cili binak është burri sojna, cili binak është burri Prit, prit. Unë e po thu me shku atje mi thonë, na le të Po. këshyri, ti si je burri soj, ti po hajde ti, a unë që ky, unë e po shku më Prit se tash unë i bi shkurt. Mi jam ndresh ranët në shtëpi tyne. Po, edhe Halilat këtu Po. në shkollë, në shkollë kur jena kon, Po. që dilshin ka një herë në korridor që u kqyrshin ka pak kështu, që u ktheshin. Pa ata baj që që shetë në kqyrshin. herë, tushi Po. bobi qëre tash kanë ndrukua. Unë po të shu, po të shoh ty të mu për qafë me çika të shkollës u knaqshe. Ty në here, bej po të baj, Dorën veç dorën qështu. që shtë me ja prek. Po po u Ka shkrishe kërsit krejt. pushka! U shkrishe krejt. Para me ne veç me të kiesh pak adin. Tak, bej po të baj kom. Se mo më thonë mirë më ngjesi. Ton dita, një javë ditë ka hec mirë. S'ke flejt, 4 ditë nuk e flejt. Po, valla, nën stop e menoj që a. A të pesën këpjetën, ja? Gjupit pas se tani të qarajshin syt. Halil, E. e, e kam, do me thonë për ta kallëzoj. Edhe a din që u keshin mes veti. A jetu më ngu. Vetë e kryqit vesh. Tani Halil, ata ishin konë të u dosht mes veti, po na si kena vrejt, si kena veneru, Pa dhe nuk ja kena vnu me anën Po. fort. Halil ishin të u martu. Ani dhe pra. Ishin feju, kishin bo fëmijë, Ti be tash mu ishin gjasme të u ma më martu. kanë Nga, e kum rreja din n- para një vjetë, nashta i ko i kum rrej të dugoja. Po e di. Dy ati kum rrej, edhe s'kum fol më me ta. Të Ja zotëru pa ta ba bo anik, blok, dere. Po, po, e blok di, ja di. pa ta bo. E po më thirr me një numër, Qy qy. po, po më dalin me lyp thirr, haka. pret, pret, po më thirr. Alo, tash po urdhna, kush është? Po, që Me nuva thash më sësh naj kush që po thujnë, mëni me fitu naj, a din kësi të ngjere E që më ka bo një të pshupit. Kë që më ka bo një të Po, pshupit. dhe qëto, edhe në menuva qëto që janë. Ose po të kallëzoj unë që më ka bo një të Haj, pshupit. tani unë të kallëzoj. Më thirri. Po. Tha përshëndetje Halil, tha ju keni fitu. A ke qika djallë? Qik. E të gëzohna më izë, tha keni fitu. E a, u gëzova fort. E i kisha një 5 euro. Po. Kur më tha ke fitu, tha që dja ka i nonën, kap aty të fol në telefon, i kopa i shtypa, e kum qel derën e shpëretit, hap në shpëret 5 euro sa është fituva ma shumë. Tha çka tha u përzgjedh numri ju. Pse tha ki me pas zbritje nëse blen diçka se na. Ani dhe boll mirë pas ke fitu. Zbritje zoj veç. E që është zbritje? Nëse ka kushtu shembull që ky shiriti i tushit 100 euro, ata Po. ma dhon mu 80 euro. Çka më vyn mu shiriti i tushit? Kur gjej? Mu I vyn. kolla 5 euro. Ha, ku që kum kry asoj thash 5 euro thash Ani me se ki e pas bërë. ke pi kofën me 5 Ka me t'i euro. lo, thash, as në këtë dyje, as As në në dyje, dyje, thash, ka me mirë ja të pritë ke të bo. dera atje, Mirë ja ke ja bo. kemi mi jem, thash, 5 euro, ja bi po të baj, thash, ka me të gjithë për me që E Halil kofën e pas ke pi me hi të 5 euro. Po, me që të po, Po. që të 5 euro, me pore pas me Ja, Po. E nga tash Halil kumeta one. Me nesha që mës janë qëta që po më... Të pshupit. Po, qëta thësha mës janë, po më ngacmojnë ai sen thësha se tani unë nuk di që mi bo dhe për një me Halil po jam shumë agresive. Dërmeo, më tha, po dënë. Shumë agresive po jam jo me Tha, farti. shka o dërmeo, tha, është kësi ka u që jëk, demek. Që se mirë që për kopatil. Thash, oj ti zuj, tha, he, thash, une... Jam u i ploka- martuna, i Jo, jo, kallzove. jo, këta e diti, e diti, e diti, më gjëfti më bo zonit. Po, a? Po, se bacë më thike, e bocat janë të martun kejt. Në mirë. E, thash unë që gjallët e kusur vjet, thash jam të flajt në betën, thash edhe 2-3 vjet am kanë met, asum kanë met, mirë nu, thash ti po do me më kishe që merre jogina, me lakmu tani unë qysh të kum pas ma herët, tha po. Po. Thash se du, thash ato 5 euro mos harrë, thash shkruaj diku me i letër, edhe ma noli telefon. U nervozova fort. Edhe në Halil po jam shumë agresive, nuk po muj tani me duru diqysh po jo bërtas. E Halil menova që janë qatu, thash, alo, përshëndetje. Gëtë, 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 gëtë. Gëtë, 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 gëtë. Ec, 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 ec. Tash me tin gjysë. Kallzom tash mu se me tin gjysë. E po, më thire, thash, ka jetu bo, thash, qep, ti shka jetu bo, thash, më falja, më i me ditë kush jeni, herë mas pari, thash, se s'foli unë me gjithkonin. Hajde, hajde. Alarmi Ria. rreshëm, se. Hajde. Alarmi rreshëm, tushi bë veç gazër e shkon. Kur- Halil. Mos u bë marak, s'ki nevojë më bë marak. Po Se- besë të diq do me tash kojta? ketëm, A por dha ketëm fene? tu tut. Ja, jo, e pora. Por dha? Po. Halil, Halal me rash. Halil. E, kumeta, po, thash, po, më fala muj me ditë, thash, kush je, se nuk, nuk guxoj, thash, unë me fol me njerëz që nuk i njoh. Po, Thash, mas pari, se mi marrin dhonat. Po, që e të Mi marrin, thash, dhonat. Mas dyti, Që i bë dhamë, po ti marrë, po ti e në veti. thash, më vërtet mu Halili. Miri ke kallzu. Po, tha, jo, jo, thash, për ta nali, se, se pas ke menën, thash, me kallzu kush je, dhe gishtin ta ajo e, e, E kuqja. po, Ngjyrë që se. po, që se ngjyre. Jo, Halil, E kuqe. e ngjyre e verdh. Ha, e verdh ka ka kom. Qyre, a peshe që ato? Po, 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 pesha, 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 zoj. Pret. Zoj, pesha. Që se ngjyre? Po, që se. Po. E verdh. Që se ngjyre u kon? E që ta gishtin këtë thash ta noli. Edhe për ma ban, zoj, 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 zoj. Thash, urdhno. Tha, a do me ditë kush jam? Thash, po, thash, di që tash kesh të të vetë. Dhe unë jam të... Edhe u bëna alo ma nervoz. Po, po, alo, Që që alo. se shkurt jam të Ja, i se më s'jam shkoj nerva ata, po. Po dhe s'jam të, s'jam të shku kështu gatë, shumë shkurt. Edhe thash, po, thash, jam të desh me ditë kush je, e po më kallëzon, tha, jam, po tash me ti jam, tha Hamidja, jam, tha Hanifja. Sigurt Hamidja. Se Hanifja kur nuk ka ditë me telefona. Po të dyja ta lel, se ata një telefon e kanë, po folin dyja. Nuk e di njona për ty ke. Hamidja. Hanifja, Hanifja Hamidja. ke, jo, Hanifja ke. Jo, Hamidja ku ka konë, Po nëse Hamidja. Hanifja ty be nuk din me Po. me. Cilla keni Tha, jam Hamidja kë. Tha, jam Hamidja, tha, Jam unë jena tu e Hamidja. martu eh, Hanifën. Qyshë? Po, thash me kanë, tha adin, Atë binokën ti. po, Eh, po mirë thash ka ka. po, sa mirë, thash po më vi ka shumë mirë, thash ai tjetri është i lirë, tha po. Nuk e pota për vete. Jo, jo, se pota për vete, Ali, po i thash, ani thash, pse edhe ti s'po shkoj me martu me to? Po. Po, tha, ju, tha, s'ku ka ide e keqe, tha, ama ai Po është dhe i ti mirë martun. kështu me jep ide. Ani s'ko gojle mërtu. Thash, s'ko gojle, s'ka ko San- gojle. san gojle Thash, nuk ka. Alili është i martun. E, A do me plot dit? femna, po. Thash edhe plot femna tjera, thash ko. Po. Thash unë nuk i bërtas. Bi, Se po i gruaja baj- mirë, me bo mja nuk i qenë. bërtet burrit. Me bo mja Po e kope re e myt. Qa ashtu është? Qështu dët? Qa ashtu është? Tushi bobit. Me bo mja qelë dyrë zastovës, tushi bobit. Po. Që s'ta mushi me femna që s'të boba. Që? E Halil E, qa... që të nuk më ka go këmot. Për heq Që të valla. dosh me më go. Me koj shkath për femna. Shumë keq. Për një ditë mi pas katër femna. Zdi kuja i ka go kë. Si lepre, Edhe a? nona edhe baba njejt. Po dhe? Po që kjo po më Që çudi. ka dal? Si lepre, ja? Si lepri? Edhe Halil shkurt e shqip ishte u martu, tha hajde po pajtohem. Tha hajde pajtohem, as goti gishtin pit telefonin, ma qiti këtë nalt në A telefon. dol këne gishtë. Po, ja kopa gishtin, thash hajde po pajtohem, u pajtum. Edhe më tha Zoj, thash po urdhna, tha amën, tha me orën kanë a gjeq temin. Thash po! Pa me nu dy herë, thash po! Ti ke thotë po. Edhe unë i thash ashtu. Na gjetë babën, se nuk le baba. Po, thash vi, tha mu ma knu kongën për kanë a gjeq. A, dish? A po duk në më i se. O, i, i rrezikshëm shumë. Alin, ku je, s'po t'ishe sët? Asë s'po të shëty. Viç birat e humnës. Ka dhe ke veti që i ke thotë po. Edhe Halil, unë menova që ti isha s'kam, e ti shkruj gunis, Ama? ti ke lypi telefon? pare. No, që, ja këm lyp 500 euro. Gën... Gëne. G N I e Po. pas ke shkru. G N Je G, N, edhe numri një, G, një. Je G N I e pas ke shkru e I a. Po. A mu. Qa ka shkru ma? A mu desh? I ke thoka njerëz më të desha? Jo, jo, a mu desh gjithë euro 50. Që i ke shkru bëzuj? Këm shkruj, këm thonë, Këta pas ka kthy ik oj lup se jam me gru. e një ide, thuj, E kush e kthej ka ata qu- Kush e shti, ka qu që, që të mutin që të kështu kulas? gishtin, Çfarë gi është e më kjo moje? Kuku. Ha kuku farmacia. Mere bllokoma që të gunin. Ti bllokoma, se kjo se bllokon. nuk di se e kisha bloku, po s'di. Ma jeni bohuar me një e keni qu ka Shku, ktheja, ktheja ti gunis para se mi ja bë blok, thuj, ani dhe thuj s'ko gojle që Mere je me shkruajte. gru, po. Në shkruajte. Ani s'ko gojle që je me gru, se edhe Halili është me gru, Po të njëjtën koshkën me grun tone. Mos e ço! Mos e ço siguro, oj! Zotnia si ka shkru pa dashje, oj! Ja, ja, gënia, gënia. Po, ju, më. Jo, po gënia që gë në i. O, zoti ka. Ani se unë jam me grun tonë, Halil, unë me ty që i ka të më zuj. Ti me grut gënisë, unë me gënina. Jo, besës Po po... që shtë e ke Pa shkruaj, si të ditë me lexu qënë ta lexoj këto. Po, lexoj, valla, I kom thonë, ani se s'ko gojle që je me gru, se në të njëjtën kohë edhe Halili është me gru, po në të njëjtën kohë shkon edhe Halili me grun tone. Apo shkru me ani, unë, jemi me grun tane, ti je me Halilin. E pse ha, ha, ke kesh, s'pe di. Kush ka ke? Ti ha, ha, a, a, e ke bo qëto. Lezuj, le, e më t'ja bëj blok vetë. A dina? A bëj gjuhës, e në bëj. A të marrë me të mirë pak. Pse? Me shku. Ja, va mos jam sy. Ha, Ja, mos jam sy bre. që tu fol, tu kesh nervozohna. Ani Nuk që ka serios, nevojë me bro. shku ti atje, unë kur nuk u mujt mi bojt. Kur s'ku mujt mi bojt. Po Halil be shka ha moment ki, dhe që tash as një karna gjesh nuk e po, ta që tash po du pak se tash janë një sezona, do të një janë nisë unë më nxe, mi bon nxe mjet. Qyre zojta po tham, He, ta jap telefonin për kreje. bëjmë. E, Nuk e, të lëon me shku për dy arsye. Pse? Arsyeja e parë, Po. do me thonë, arsyeja e parë jetë arsyeja e parë. Po. Nuk Ja, si të kishi që prej. O, hec mos e çe gojën. Tash ti telefonin gojë, çem. Jesum edhe pa telefon. Arsyeja e parë, më kanë shku nerva që tash më herët. Daj më kanë shku nerva. Pse? Arsyeja e dytë, qysh pse? Do të më ma thonë arsyen edhe pse. Qysh më pse pa e kena pas mësuesin çup. Po. Ha, kujtohet Po, mësuesi më çup. kujtohet. Gjithë ja kanë ngul mësuesit çup. Edhe tash ka me bo. Se ata të dytë një fytyrë, Po. që përndojnë Bine, shumë, po. po. Tash njëri gjë shkoj ke U pyet ke vike për në dytë. shkollë, tjetri s'vike në shkollë. A pe di kur mungëshin? Po. Edhe ai deri ke njerë mbong të parë e këshër ke mësuesi çup, ka doli, po këtu këka tash dhe u kthej ke u kthej ke kështu për me këshyr në këtë bonkën knena, ai pe bonkën se nena del ke knena, e mirë thej ke dytë këkën. A një de? Vetë pse kanë bërë gore me mësuesin çup, s'ke me shku. Edhe plus arsyeja e dytë që është shumë elementare edhe bazë, nuk ka pare zoj. Po mi jep gunia porët. Po gunia tha ik më i pele e thivë të pas ka këthy. Që vëlloj ik më i pele e thivë. Ka sa mirë. Po mirë, ka thonë pele. U kry zoj, telefonin e ka. U kry, okej, hajde Me po shkoj. shku nuk ban as njoni. Hajde i notin e hjeki, pare s'kim. Ka me shku edhe pik. Po une, po të lënë ashta me shku, po pare s'kim. Unë e di që shi gjoj porët, unë i baj me Mama, njerëz thoshke. të mia. A po thu që i ban? Po! Bani pare që ka thej qofen. Quhin mena. Budalla. Hiq! Mena për them! Hajt, hajt, shko, hajt. Budalla. Lu pa fleut. Qa ka thonë që të gunia? Hajde zemër se shkoj gruja. I ka dhe gruja, ku, ku, i ka dhe, o Halil! I ka dhe gruja gunis, që po thot, hajde zemër se më shkoj gruja. A po thot? Që ka thonë bre se edhe gënja i farë budale? Po, ka thonë, hajde zemër se më shkoj gruja. Hajde i zoj se të karol shtruja, po thët. Edhe ke që atja kena rrym? E ku pe denaj që në alë rryma? Po që zoti, nuk po të kanë ulë shtruja. E ku pe denaj? Ka, shkruja shumë magjistar. Mos më merr me gunin mo. Ani, Qa? nena. S'ki nevojë me A, më merr. unë po shkoj në kana gjegj. Po s'ki pare, o budall. O, unë i gjoj porët! Unë e po du me shku, po, heko, bojo, unë e ka me shku! O e pasha zoti. Ka me shku! U kry, ha qofën. Mos i di ti dikon. Një euro të mush mi gjetë, unë ta prangjethëm ti e katra gjyshi. Tushi babit, e të gruma shpinën. Budalla. Me nën lupa që une nuk, nuk muj me bo zgjidhje. Budalla i budallëm. Uh, Tin Facebook. Që ky po thot? Emrin Zeqer. Që ky Zeqiri nashta blen kerrin. Numrin. Alo, përshëndetje. Më falë, mos ma nal veç pak telefonin, nuk jam prej Top Shopit, se e di që jeni tu tut edhe jo. Po. A jeni Zeqiri, Zeqa? Po. Unë jam Zoja që do të paskë me, me një shkronjë emrin, sa mirë. Po, nga, kështu. Unë e kam një kerr. Po, është i kuq, edhe e, emri, emrin e ka edhe ky me shkronjën tonë. Po, zastave ka. Po, e po du me shit. Po, me shit se s'po më vynë. Po, po du me investu tjetër kon. Kështu, e, dhe sa mundesh me pagu ti? Ose po të them unë e çmimin tem tani këqyre ti a të përshtatet, a s'përshtatet, a doket shtrejt, a s'doket shtrejt, a se e kuptoj tash është krizë botërore, globale, po. Çmimin unë e për këtë kerr që është krejt i dekorun e krejt i mirë i nreq, kështu në top, e, jo top shop, në top, është një euro. Ka sa shumë je gëzu. Po ta kisha ditë më të kisha thirrë ma herët, shumë kam qef mi bo njerëz e lumtër. Çoma lokacionin, unë e qitash po vi. Po. Hajt. Hajt, tëng. Çoma lokacionin. Hajt. Halel. E, mër budall, mër budall. Thejshe që s'un i bajën e asë një euro. I bajën e filhal i bajën. Që si bajën? Ajde po shkojna qitash, opa. Talo që të telefonin.